Përshëndetje në zënës të dashur Prap unë mentor Hajrizi ju përshëndes edhe sot për zemërsisht Mësimi që do të mësojmë së bashku sot është Fjalia e përbër me pjesë të nënrenditur shkakore rjedhimore Rezultatet e të nëzënit për orë mësimore janë Një veqorit e ndërtimit të fjalive të përbëra me pjesë të nënrenditur shkakore dhe rjedhimore Një veqorit e funksionimit të fjalive të përbëra me pjesë të nënrenditur shkakore dhe rjedhimore Dhe përdor drejt fjalite përbëra me pjesë të nënrenditur shkakore dhe rjedhimore fjalët kyç, fjali e përbër, pjesë e nënrenditur shkakore rjedhimore. Teksti mësimor, gjuha shqipe 8 dhe fletoria e punës në rast se keni nevoj për fletoren e punës. Fjalia e përbër me pjesë të nënrenditur shkakore. Këtë pjesë e gjeni në librin bazë në faqe 137. Hapeni librin. Pjesa e nënrenditur shkakore të regon shkakun e kryerjes së veprimit të shprehur në pjesën kryesore. Ajo kryen funksionin e rrethanorit të shkakut. Për shembul, që Këtë shembul po ashtu, desha të sjaroj që e ka marrë po ashtu nga, nga teksti që ju e keni para vetës. Edhe jam i lumëtur që mund t'ju hapë zemrën time. Pra këtu po të regon shkakon që mund t'ju hapë zemrën time. Pjesa e nënrenditur shkakore lidhet me anë të lidhëzave shkakore. Se? Sepse Nga që e të tjera u përgjigjet pyetjeve pse, përse, për shkak, për çfarë syje? Cili është vendi i pjesës së nënrenditur shkakore? Do të mësojmë tani. Pjesa e nënrenditur shkakore mund të vendoset para pjesës kryesore. Nga që kishtë të rënë borë qyteti zbardhonte i tëri në mes të pjesës kryesore, qyteti nga që kishtë e rëmborë zbardhonte i tëri dhe pas pjesës kryesore, që përdoret zakonisht, pra përdoret më shpesh, se sa para pjesës kryesore dhe se sa në mes të pjesës kryesore. Edhe këtë shembul, si shembujt e tjerë, i kam shkëputur, nga e, libri në zënsit. Po unë si lesha me atë mënyrë, se ashtu e deshte shpëtimi juaj dhe imi. Tutje, kujdes presjen, pjesa e nënrenditur shkakore ndahet me presje, por mba një mendë. Nuk ndahet me presje kur pjesa e varur fillon me lizën që, ose me pjesë zatë vetëm dhe vetëm e vetëm. Për shambull, ajo shkonte në bibliotekën e lagjes vetëm e vetëm, sepse atje kishte shumë qëtësi e regullë. Kalojmë të fjalia e përbërë me pjesë të nënrenditur rjedhimore. Faqe 138 e gjeni këtë pjesë të mësimitë. Pjesa e nënrenditur rjedhimore të regon pasojen, rjedhimin e veprimit të shprehur në pjesën kryesore. Pjesa e nënrenditur rjedhimore lidhet me pjesën kryesore me anë të lidhzave, aqë sa, sa që, kështu që e të tjera. Për shambu, në rrugë kishte shumë mjegull kështu që nuk shihej asgjë, ose dhe mund të themi, në rrugë kishte shumë mjegull, aqësa nuk shihej asgjë. Mbani mend, pjesa e në nërenditur rjedhimore, që ndronë pas pjesës kryesore dhe ndahet me presje. Pra, mëse harroni këtë. Kujdesë duhet daluar fjalia rjedhimore nga fjalia qëllimore me lizën që. Fjalia qëllimore e ka foljen gjithmonë në lidhore dhe tregon qëllim, kurse fjalia rjedhimore mund ta ket në lidhore ose jo. Dhe këtu kam një shembull kur liza që përdoret si qëllimore. Rapsodi këndonte me solemnitet që të knashte mysafirët, pra është që limore, dhe në shembulin tjetër, ku shë di gjëve shërsi pati që u tërhoq nga kjo punë, pra është rjedhimore. E para se të japë dhe tyren, ju sugjeroj prapë që të apërdoni edhe tekstin e shtëpis botuese Albas që ta përdorni, sepse e, me të vërtet është një tekst shumë i mirë dhe aty do të gjeni shembuj të mjaftuar shumë. Detyra që ju duhet ta punoni është kjo. Në një Shkruaj nga dy fjali ku pjesa e nënrenditur shkakore të jetë para pjesës kryesore, në mes të pjesës kryesore dhe pas pjesës kryesore në nënvizo dhe në ndë, kryo tri fjali me lizat, sa, kështu që, aqë sa. Në zonës të dashur, edhe sot ju përshëndez, uroj që të kaloni mirë dhe miru pafshim në orën e ardhshme.